Përshëndetje të gjithëve. Jemi me emisionin e fundit për këtë vet, fundi 2023-s, të na viti i vje pak më herë siç përshëndetje kena kikerika, shtapiqa, mandarina, kena musafir në emision. Tash ju ka zë kush është? Drita. Po, dhe drita kena. Faleminderit. Po poshe. Sot me neve është heroi nashta i si vjetshëm, edhe të na Kosovë dhe atje në Shqipni. E, seru, ta sot apo në televizor se si pet, ta kojshë Allah, si shtaj varnjoli. Sot me neve është Milen Doku, lojtari përfaqësues i Shqipnis, edhe lund dikon, se dikon. Ku lund? Jo ti dush me dit. Rusia, lund. Po. Për cilë dhe kem? Rubin Kazan. Po vi qaj është atje. Qaj. Ka pas ju e Barcelona. Qaj edhe një, ka pas mujtë edhe Barcelona. Që shtash, që shtash? Nej, se pjanit e me E pëse po thu ka pas mujtë edhe Barcelona, ti si e kola të Po ne. E pëse peqat për mi veti? A pëse që të gabimi e ti por? Po ne derdhe njërës taj ven. Derdhe shka? Njërës. Mirë se vjen Milen. Djersitën. Te këtë qyteti i madhi Ferizojt, karohë me dollë pak me pota, ashtë e pedi që jeli habit, se shumë dërtejsa senet e naltë. Qyshbe, për dhe aty Shqipnia, Shqipnia, po shkom pëllur në Rusi futbol? Si që avon tash, dhëtë me shku, dhëtë me shku edhe atje me mi kalzu kushin anna, që farë gjokë i kim. Ti, o vohë dhe mi kalzu po gjokë i kim. Posh, no, në qëre, mu së më kanë morë me lu për klasë, në më kanë morë me lu për shkullë. A kemi nej pitolk? Go. Se unë pa. Kam mu së më kanë morë me lu për klasë, për shkullë, a mu më të morë me lu për Kosovë, në qyshë. Ska në dalë që keqa, vedin. Po s'ka në morë, Milen, s'ka në morë. Jo, s'ka në morë, ajë rajit e tëfës. Hajde, qëllë. Ja më zunë e keqë. Qëllë, qëllë. Ja, ja më zunë e keqë. Qëllë, qëllë, Çka më fol be? A të thënë shtëpis? A guxoj me mu shpreh hiç ajo? Po, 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 shëdu, shfaq. Ku të shfaq? Fol, fol. A të thënë shtëpis të kanë thirr po të ti e çu. Mirë, ti po shkon karriera futbollistike. Mirë, vëllai, shumë. Mirë, shumë. Po mbulxhen me Ducat, Rolex? Po. Pa po shihet që futbollera pak si ti bën izana ti shihet. Me ne na kem çem u fry. Po, po, me ne. Si ti që kishë blej audim ne. Po, me edhe Risan, edhe Risan dhe ishta më të vetë. Që shbe të tonë këtë amë, mërë tonë të anjërës, po të njojë në kjerën matë kese të amin? Po që më bota? A dhe të Audi e kishe? E kom, ja se kom. Farë ki, farë ki. Ja ti majeri ishe. Farë ki, farë ki. Ja, ja. Divini më lërë që kom. Divini më lërë që kom. Divini më lërë që kom. Në fajtë, se për ime që lëva unë. Por, zëtë, so kem se keshe mërra. Keshe mërra me kerë. Te shpia, se s'pat që ishme dojt. Erë mu morë, dhe ke me ordhen, me morë, të ke le kjerën atje. Ishë mu se merë, kjo me orë kohën në emision, tani mu këthuja pet atje, kuj kësh s'ki nevoj mërë me orë me kerë 2-3 herë mu si vijon e me kerë dhe një herë e ka lëgjë, kolohën në dhejët. A morë me pas i kjerën për zaj. Po ishkonë në zëjtë shumë ishkonë, se di. Hazarun që ku ka kohën. So kem kerr, ti thoe, se qëro në futbol në Po ti mos i kallëzoj qa foljëm kerr, vlo. Ka dalë, ja. Se si kallëzoj për ato. Ti fol qa i ki në protokoll. Po, s'kam protokoll. Si kallëzoj për ato. Sani. Jo ato, ato, që shpibja ato, po ato pun tjera janë. Jo ato. Ceke. Respekt. Si kallëzoj kërkujna që e kom atje përnu. Ku? Qa dje, ku e ko? Ja, në këtë si më kur. Hajde, s'kojnë. Ja, ja, ja. Une futbolin e këndosëm. Edhe, nuk është që këshyri futbol, shtu ekipët i një, ka pak. E kusht ala ty, kusht ala kitë me ndimë u morë mund në emision, masë s'ki lidhe me futbol. Po është a zotin e ka morë Lumir Abdijiko, e ka morë Lumir Abdijiko e të në zhegrëvën. Po. Vesh për nga ka lullu Lumir Abdijiko, të që me marë një matë furë, që i e marë Milen Doku në emision. Gjithashtu me lëndohu, nuk shkën në emision të kërkosh vishton se jam serias. Nga që tash besë, s'pot një ushë me full. Thoa që, se pëtu mi u kalzu në tash të trive, se unë jam shumë i motivoj shumë të rritë, dhe jam bështet si rinis, Kosovë. Se ti, edhe umdhimën, 50 i koki. Umdhimën njerës se smutë dhe besajnë zatë. Shto, nga në tash ti. So për me kish, kjo është. Ani të së është për me kish, po. Dikush kish, dikush s'kish, shabë e botë. U më thohet që janë një stërvitje vë nesër, mirë për ti nuk ime shku atje dhej me kur, dhej me një mlejtja nërë. A është qka është profesionale? Po. Apo se, apo në kalëzën neve, një futbolist profesionist lo që shë ka lënë ditën, apo në me ditën? Ditën? Po. Kur është në gjatë sezonit? Po, në gjosh, këthej është për diskotekës.
Në shtot është më lajmëru. Qysh janë një dita, për shembull, është midis sezonës si. Edhe në Rusi, atje të qatja ku i marat me naj. Pa i gore tash, po ta kalzoj drejt. Mërë që të kiri se në tukë, tro blumba. Për shembull, na kemi gjithmonë kemi detyrimisht me ngjezin me hunger në hotel te klubi ku është. Okay. Kemi shumicën e kohëve kemi për shembull treningin e kena në mëngjes. Do të thonë mëngjesin do të me hunger gjithë shysh në te hoteli atje. Tani kena një 2 orë për te stërvitja, i kena dhoma, shkojmë pushojmë pak kotëm. Edhe mas stërvitjes është dreka. Tani në qëse dënë... Kejtë me organizimin a? Kejtë. E ndrejkë zëzën ti me hongur? E ndrejkë me hongur një 5 qëvë. Jo ndrejkë, shka qesin ata. Pari me, a kejtë i sanë ti kinë në të farë ndërtesin e... Kejtë. Ekipi ta? Du me thonë, api, vje paka shumë që ti shkëm pitejtë vete në 4 në punë. Si da tjertë. Unë e jo, zënë në qëtë. Unë e dali pi objektit në kolion, du me thonë. Në orë punës, që dali pi punës. A është që se tash e shpirti ka ishme në komaraka, veden, me dalj, me asekse. A është tirmi në, a kone farë në gjimendi për shumë, t'i shka që t'i zgudzër me konsumu për shumë? To dijem, be. Gjdo gjohë që t'bo ketë si sportist, është, po dhe, se po kesh, se po kesh, mërë Allah. Jo, se po kesh. Ti mos në këshu pëse pina ka njerë alkohol, Allah. Po, ja, s'pes për t'jarë alkohol. Së t'kom po në kone. Pësëm kjo pozës s'kina nejtë. A me jo. Zësën që është i keqë për trup sportistit është ndalume, se na i kena për shumë gjitha herë kemi teste. Po. Teste, të lojloj teste. Isha Allah jo me shkrem, sës? Jo, ma qëfarte. Sës po mdo kështë. Që i kanë thonë asoj, vem? Harte. Ja, ja. Diktim. Diktim. S'kemi asë i diktime. Ja pas ka njësë me arru gjuhë në Shqipe. Po, po, po. Ka pak. Ka pak. A, kur ti ke lumë Balkana, po? Fare, amri, Balkan, po që kjo ekip, ligë, po. Pse qa, Ferizaj? A, ku shumë dërshim? Qa ko dalim? Ferizaja? Po, Ferizaj. Ferizaj, amri, qytetit për Balkanu, amri, si, Balkanu kisi shpiz. Ba, anë i së gojle. Edhe plus metra atjen ma lirë, kur ta blesh banesin. Balkan, me Balkana pa Balkan? Balkan, pa Balkan. E, a ku ndryshim shumë i madhë, për shumë për ty, kur ke shku me lukë pejtë kose u e sot, qatja, a është shumë anal liga atja jo? Po, po. Rusia? Anal tështë. A e zatejsh me Putinin? Ja, ja, më falj. A e ke përshemë se të na, shumicën e kohë së tojnë, na dyqysh neve dhe na dukën stadionat tërë matë vogële. Na së tjej, së tëtë më konë me vogële, si qaja regullë standartë shpo. Kamerat e në mogu, farë. A ko mundësi, a e ke po shtirë ma dëptu përshemë, ose a ke po vetin që e konë nën përgatitje, së dishka? Po më ka romu shumë herët me dole, adin për shpisë. Këm dolen 17 vjetë, këm dole, do me thonë, i mësu me nejtë vetë, larkë familje, se sanë edhe se kom posë shumë problem. A me 17 këshu atë janë? Ja, ja. Kom shku njën fillim në Podujev, 17 vjetë, kom shku tani në Kroatësi, në Shqipni, jo më kom lujt një 6 mujë. Po. E kështu me radhë. Shqipni, s'ke posë nevoj me shku. Gapim ke po. Që kom shku me lujt qëtash, a qëtëherë? Qëtëherë. Ja, qëtëherë. Qëtëherë. Këndërshtarë. E kështu për ekipin? Ja, jo. Pa shijet. Shijet. Shumë i shnetë që vje kështu. Pa shijet. Shumë i më stanin. Jo në klub i mirë, vëna, po s'kina në afok. Shumë shazotin. Në afak prejmë. Po mundu. Po Shqipnin, të janë izë me lu, që shbe kojte. Që me bote? Pa jo, be me lenë, se s'ka më borë. Pa jo, me lënë për një gull, pa leje, me ti 6-7 ke mujtë milon, të edho, me njerë tjetër në lojë. Pse kojte? Kojta. Njerë më ke qohë, që ja ka buaj presh më ftyrë. Ja, ja, ja. Ka virës. Ja, mu ka virës, njerë. Ja, ja, ja. Qëfar njënje kënë në lejshë? Emocion zdi, as vetë me përshkru, seriosisht. Unë për të kalëzhej veç për kalëzhej një sen, se këmë kalëzhu kërkën, se s'këmë shku t'je të kalëzhova. Normal, fërë dirë. Respekte. Edhe, momenti që, se për shemëll, para lojës, kër të shkujmë stadion, njerë jemi e këshyrum pushën, kështu edin. Ta një këthejmi prap në zhveshtruore, kësë gjo. Filim, si këna hije, do më thonë stadion për me këshyrë terenin e sene,
kur e kanë shuaj Ilir Shaqiri, një muzikë që e ka ja definitivisht. Desh të vonis për mitrovizeriet. Direkt. Shkum. A ndjenja shumë emocion, a? Emocion i madh shumë. Çfarë ton ke kujt? E mora fjalë, a ndjehet tani alo më shumë? Mora fjala e mota ne u bë si himn u bë. Aha. Njejt me himnin bashkë kështu. A çfarë është një pyetje teknike? Sa shumë ik bëj këtë pyetje që kam çfarë veçonë me di, se dihet në publik. Kur ti lumi një ekip tashton sezonin, tash shumë lu për këmbëtarën. Po. A ki problem mu adaptu ose mi ndru për shkak se ti ndroki kolektivin i bëmë ndru për ne. Po tash valloj është shumë problem. Se për shkakun temperatura në Shqipëri është ke 15 gradë, atë ishte minus 15. Ku çati kujtë ne ja? Po drejtë. Me çarova të lesh tash kishën me. Në Shqipëri. A shaqë shumë ndryshë për ty? Po ndryshë, ama gjithmonë kur shkoj aty me nxispreça me shku sa din. Të merr malli edhe me fol me dikon. Shqip. Ti pik dallavezhi. Çto thoj ta ket me armolli me fol shqip. Mos del jo pikosovës bone ka po rri. Jo, Milen, po bëna orë pak. Ai sa se çash të aty të vjen. Edhe ti del tash. Se s't karo me dal. Për e vend që puna me Kosovë nuk debatu shumë televizor, edhe kam fol shumë. Po, si gjithmonë të na, veçaj që edhe që shumë puna, për i me s'fol për atë punë. A vetër, vishë ti s'ku një të upra në cukor për atë punë. Po që me, po që me fol bëqia. Nuk po më interes. Mirë, po unë isha përdu më të vetë, a kusht, për shumë dhe familia ju të kam po dhe, ti e ke po dhe. A ke një në isen që s'ka po, se ishtë bëjmë realitetit? Në për televizor. Kejtë asajnë e s'kam po. Pse heq asë njona së konë qështë, ha? Po ata, gjdo analiz, gjdo njëri, folim prej ati kondit vetë. Po. Pse ko edhe kësi analisa, pa, pa. Për din të që? Pa, pa. Së ti din, se dhe ti qësi. Edhe, thot ka folin, Milindi ka folin për shumë me trenerin, ka lyp minutosh. Ka folin me presidentin, ka lyp minutosh. Unë e kur me kërkon, s'kum folin. A s'kum folin. Unë i smut këm dollin prej hotelit, prej grumbullimit me komtore. Kërkush s'kum ka thonë adin, me më vetë, me më thirën, me më thonë, a je ma mirë, a je gjalla. E mos folin për gjona tjera ma të moja. E këta dollin në televizor, këta dhe në televizor, këta... Merë. Jo, s'pë du, veç kështu të demonstru di shka. A për din që ajen këta? Po, shumë pionë. Qa ata? Valla be interesant është e na. Shqyqyr, a kam blejmë një maqinë të borë dhe kam blejtë ato. Na kam shtu zëtë i këptarja, o bo shumë e furt, ashtë. Jo, i një kualifikum. Jo, më qërëm se, sërëzisht, sërëzisht, përdu me fulja, një sen, se zali nuk shkoj kërkun. A ha, mandarina? Jo, zdu. A po mot? Ma vërë, ka vërë. Nuk shkoj ishte asë një emision mo. Pa. Që e të tiko morë, po du pak mi qelin, dhe detaje. Njerëzit menuin që une pse fuli për atë mlejfin që e komune, për shambull, qyshum kanë trajtua, sa në menuin që nja du të keshën Kosovës, Allah. Zdu më në me fitu Kosovë, jo më rëllohënë, du me fitu Kosovë, shola kualifikimet e radhës, ata e sigurojnë edhe ata me shku. Mm-hmm. Se dhe une du, se une i piqti venim. A ka njerëz me qatru që, a kë këshira kë veç po fol kesh për Kosovën, kë s'ja dënd të mirën Kosovë. Unë kum po. Unë kum dal me folën mas lojës Shqipni. I shifsha titujt. Milindogosh, shikojeni Milindogos se si munduhet të përçoj Kosovën me Shqipërinë. Tyje. Mue. Burri mave. Ma burri mave, ti s'ka. Mamë, hej. Po ti Allah, ti po ta shtoj shorikës. Kum qiloj bashkë me familje? Jumësune atje për pume. Kërziti, bashkë asot i parë kërziti, që tash? Ta është jo kry kjo mollë, edhe ati shka është puna problemi majnë mollë? E bu një farë drama, se tash t'ja ke po, shkujnë ata analisat futbolit këtë veshën me dëkmisha, shkujnë me punave, ta me dëkmishat me lullap, se janë tek, t'ja ke po. Këtë dëkën si superstora, si modela, edhe për i me shijet që asë një unikoti se a kohet i denës që a përhull. O, mo, bre. O, avdeve.
e kena katanën me veti. Mos tuti. Familia, qysh e marrshin? Për na këtu nuk ose dhe ke po marra, si të rojnë këtë elektor, këtë familja të rejnë debat. Ja, ju mënu e dhonën maksimum, mi u folja atyne që më smero prej e provokime ose nëj status dikush që qëtë kunder më smera agu asko gjo. Mirë jënë mojtë mirë. Jënë mojtë mirë. Apo dhe më shtimë rrëgë me zonë avdijën? Jo, mas rrëgë. Hove, hove? Ja, mas rrëgë. Hove, se mos interesant. Pej, bojnë në napusën të kullë fresë, dy banë shka dush me ta. Jo, ti që qa dush. Nejse, të shkuara, të harruara, kaljarë dhe kja, ajtë se Kosova, që të është Shqipnia, nëherë bashku, nëherë ndohëm. Balë, të lusë. Po du me dhe nuk i ideal bin kurti. A përte, që ti po du me dhe? Edhe. As du mu bohëne. Jeni kualifiku në Europian. Kjo së pyte për emision, ka marrë me këshirë në i lojë, me gjithë në i bilet. Me e gjonë. Në Europiana? Aha. Shtrajti. Po nejse, qëre, ta është ata një sulmus nuk kanë me morë. Një sulmus? Qështë dijet? Do të morë brojen. Si dijet? Po së të dzejt, ashtë si salaf, po po kërë është në morë. Ja mërë, si dijet, po thamë ne. Ku i dijet? E, keni me shku në Evropian? Veq i shola i nash në Shërahat. Ja, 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 qëre. Deja të ere. Shkata me rëndim se qëshori edhe gjashmëri. Jo, be jo, që ty zguzër, më t'lonë. Je më sa fjallë, au ba, nejna, je mërë Kosove, më shqip një aty më të leona. Jo, jo, mi një një dhe morë, në ta tjesh bëni qa dush. Ju kanë rohën grëp. Ka shka kanë ju maru? U falë, u falë. Ja, ja, jo, jo, s'kanë një mujtë. Shime të na, shime të na. Ju kanë rohën Kroacia, ja, Besat? Po. Brazili, jo. Gjermania, jo, jo. Kroacia, Sponja, Italia. Qa? Kur gjëmë të kjo emision me kjesha? Sponja, Sponja është shumë e fuë Sponja. E mojtëm. U kry. U kry. Vë Sponja është e fuërta? Ja, dhe Italia dhe Kroacia. Pa të kontra e kjecë, këtë tjera. Amo, nivel Kroacis është edhe Qekia, që e kena mujtë. Nivel, jo, nivel Kroacis, po qëtë? Qëtë e silën? Qëtë e qëtë, po? Që tonë që e thot i kam një sakatu, në që shorë të e prejnë këtë. Në sholem në qëtë aty. Po? Qëtë. Unë e qësa? Ti e qëtë. Aho ta kërën të bo? Aho ta gu ne hitës të beri postë. Halosin. Ta bëjkë su me zamra, dhe dyerë. Ka thonë, a i farë, të dhejtorë ta, a i Schneider, a zi, të dhe tha, surpriza mënën me konë Albania. A tha? Që e për cilë? Nuk e që ndetë në ajësa në shumë. Karona foka ke qilu që aty kërë e ka një slioja të kanë shti. Më pasko në ne. A ta përmenja që keni shonë të për sukses të avanështë? Valla. Unë e mendoj vetë. Kom qef. Kom qef, po edhe tu e posë lejtorë që janë. Jënë kej të ri, djemë të ri, që po lujnë për nivellet moja. Shumë letë mujna më ku një surprize moja. Me ty në kryje, për para. Qa bune ti? Ka ndroj e vlona e këtë bluz. Këtë mu t'a prullu. Me shme qëtonë këtë emisionet. A i bëngë veç me qëtonë i bënë. Shumë bëngë qërëshe. Shyre, përshere. A, so s'yre ty qështë? E, unë e detoj e ti këshire. Hajnë e mëndarin. Të ti kushtonë. A ko mundësi, ti që tashti ku shkesh në Evropian, ta lidhë pa i re e me gollë me kryje. Re, nga ve, hajda su kry. E jem nëj gollë me kryje. A ko mundësi ti mu transferu kështu në e konë Evropë me lua? Me disht, me lëndohu, nejtë... Pis pa Evropianë në muna mu transferu kështu ashtë. Pare me? Po, hamo, s'pëdu. Ani, s'pëdu. Po dhe, s'pëdu. S'pëdu, s'pëdu, asë nësë du me donë rëtë këtë. Qa me donë rëtë këtë ti? Po, ne, qa me donë rëtë këtë. Ti ma e rëtë ishe ma miro mu kumë privatë se mu kumë një shtetit. Ma mirë më konë privatë. Po dhe, po RTK-a nuk ka qenë shumë e shtetit. Po jo, së shumë e shtetit. Kush e më bërë e qatina është, qatë 4 vjetë firma RTK-s. Po, a mëndet me konë një skenë, një mundësi platformë për me shpërthy për porë? Po. Pezojna, nesër, ketë ekipët e dyons pe hupin menën. Pjallë 5 euro a vendë, po të pëtëne me transferu milion dokën. Ko. Të cilë ishë shumë? Me qef. Me qef shkrejtë United, se e du qëtë ekipë. Manchester? Po. Jënë dekët ata, si qëtash.
Edhe kisha pos më shumë hapsira. E kishë një varë sërmu si Holundi. 14 loja, asë një pasim, asë një ases, asë një gol. Po gati, 70 dishka milion. 70 dishka milion. Më t'i dhonë 70 dishka milion, unë për Kosovë me Prishtinin njëtë në gol. Pa shabat, bidrë, po. Dy së, a i thojnë sozi. Po. Një anë një përdej. Njëtë në gjojnë. Asha, zotin, më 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 bëhë qefi. Ta është ti, qëre i njëtë të me full pak edhe për dhimë, të klejmit e futbolit Kosovës. Sebe një vjetë është shumë përpora, apë dhe dranohë në gjinja, ta një vitin tjetër me njëherë shkymë, dyqysh për njëherë. Edhe klubët është shumë interesantë, të vishtë të namë do këndu që. Ko super organizim një vjetë, kryesi, trajner, bërë, bërë, një krejtë. Vitin tjetër në është asë eksiston që e kjo beqë. Fëtja vëgjë i smeti. Një grip miro presidenti, shuët klubit. Që ajo është problemi që... A nuk ka financimi vazhdo shumë që? Po tutën be. Ata hinë minëherë menojnë që vitin e por, o me fitu. Cima i balkonit, 4 vjetë gati, investim, për me arrit dejti që ki sukses. Nështë edhe në minus ka dollën të investu, po nuk po nollë prapë. Aden të investu. To po menojnë mrena notës, Champions League, Group po Stage. Po qëtos në pas ka pas lejës neve që deshte me qëllë klubin, nga për 3 deti nga pot. Do ishë me lejës, më bo, e ke pësë bo. 3 deti të banë svita në mas një lejë. Për ta Super Ligës, apete këta naf, na qërë, na si ti bojnë në 25 gjatë, për mi bojnë gjysh, një njësi me na i trunë i ketë, bojnë bëdo. Për 3 që janë, për shemëll, a ko qëta është mundësia ekstra për me dollë milion euro? Për shembull unë mëoj me ankur apo Lejtori, a di që unë do i bëra Madonin akon bash lejtar, kur i kena pas ka 7 vjet apo te shkolla. Te shkolla. Po që ka pas dëshmitar bile për këtë punë. Njerëz që e njohin. Dëshmitar okular. Po. E atëherë për shembull unë di unë kam kom shumë show që kam shumë futbollerë mirë. Ai bënai më darim zum lavat. Le am Allah se ti. Ti kollas në dietë jam. Ha sa ta shohin Rusi. Na shohin. Na shohin. Na shohin, na shohin ata. Go. E atëherë okun, a dibe qëfar ndjesia okun për ta? Njëherë kam pas shku me një kam, ta një morë gazikon. A di që kam pas orë kitë ndryshe. Ishim pas mush, njëherë. Po mirë. A në që ta është malet? Malet është ashtë. Tash është edhe kjo mundësia që pëllu në Evropë ekipet. Edhe jo malet mundësia të për me i këse. Përshamë tash edhe suksesi i Balkonit është që ja u ka mundësu tash edhe kejtë ekipet, kejtë shtetev më këthu edhe ka Kosova me thonë ka dovalja se pas ka diçka këto. Po, këto? Po, këto. Jo në Ferizaj, qëto më përgjithësi. Ta është ti... Po që kam i bojë sëj kolion nësë është problemi. Lebe, këto. Tëllë të më jam bo. Ta t'ja u shtetë po vinë. Ja. Në të vinë, se ku t'ju shkojnë, ashtë ashtë kore këna mi bo. Êshtë po tutën dhe fullë. Ej, ti... Ti veç e konjer, një cool. Para përgaditje, ha më tho, kesh okay. I jetë sa ketë. Po, ku vetë se vërëve në kumë shetit kjede, po ku jam feju, në Romë. Në Romë? Po, shu jam, po. Në Romë, jenë Rubi Kazan. Pare emre të ekipit Kazan. Ketë më lera. Ja. Nga, ta shti, lepe të folim për fëmijë pak, se këto popli dhe me po mirë kjo emision serias, bëj, të zënë që jetë të besim dina. U kry. Faka shumë. Nga mu. E që hunën se gjithë si tina, se një jetë ishte. Jam ftuf. Se, a më një menu në gjinja është ka së? Menu në gjinja, po. Ku për dhe të shka menu në gjinja? Menu në gjinja? Po të menu në gjinja është ka së? Ku e di qa menu, veç e di qi menu në? Po, menu. Mendoj. Qysh janë një, se me lënë, se më përdu me një... Për zonë, unë i kam 6 djemë. Si kam, po... Pretendon. Pretendoj, mi pas. Njoni për ty në pahiri, së më ngarë mu, ljumë futbol shumë fort. Qysh janë një, që kjo, vjen me ta scouti? Skauta, i thujna po. Një? Vjerëm da këshullonë? Po. Po të qikën? Vjerëm da këshirë. So qikën e ju futbol? Po. Lujni fa futboli. Po, futbol është. Futbol. Me ta ka dojit në atë sëtë. Futbol. Qysha njësa, vjerë ekipi interesët, apo... Së në kena post... Se ki menagjerë ti? Mi diskutu një 800 senet ferizohet, sënë të me ty se ti i de senet mirë, i një senet këm një. Edhe me kjerë mirë është. Gëm! Juventus, Inter, Juventus, Milano, do janë kondë që të të verizohi që këshin, që ishin filen kush kishke parë. Vishin të Milano, vishin, vike, a janë kondë për i meqa do? Arsenali, vike, kishe, që farë.
Ce? Po janë. Kusherini ati që kërë se nukë. Diskriminimet ma të moja që jë më burë ndaj neve, si të vogët që kërë. Dikush ka po të para. Je pare, je pare, je pare, je pare, je pare, je pare. Në fund Milano, fund Milano ku? Kur, heq? Pedeti, ma. Po, po, jo, pedi, po s'përme thonë atë janë në misjen. S'përme thonë se të në shojnë gjithë, gjitha moshë. A, kur që në konë që atë duna i sana? Janë konë, janë konë diqka. Janë konë diqka, po shumë e shtirë është, Allah, është, me shku. E, tashti? Tashti. Vjen ekipi, për i me. Menagjerin, ti si letar, menagjerin, edhe a i kontakto me ekipën që ja mërë me. Ose ajo ekipa e ka kontaktu menagjeri. Menagjeri, thot, kjo është letari, në qëse do një mundi marrë me po edhe lajmë. Mm-hmm. Edhe ata vetë dojnë me po. Mm-hmm. Edhe ata vinë, edhe shkojnë, nështë asipë për qenit. Amo, që është të, që kjo pi? E ty, ku shërë më të po? Mu më ka nërë më po, da. Pisho qëllë, zverëmër. Po, da, më të si. Më si i za. Një, dhe, sa i gërë, bëjë. Jo, po, një me e djoli mirë, dhe futbolari mirë, jo, po. Më gjithë sa më të vetë. Sa i gërë, këtë? Una? Po. Ja, më shumë kalë qakë. Po, atë ja fundë, jo, ne, nërë për mi. Haj. Saudia jam? Saudia jote është lirë, Allah. Lirë është Saudia jote. Sa që kjo kamera është të përpore? Se dhe zohë kamera kur. Ma pushtë. Ja, ja, s'pona interesën, sa kipon po shio që financë, arreshtë të ndranë mirë. Shë që zotet. Pse s'pë një mangë të këso? Që qarë pytje e? Qëtë ta po këtu, a ke po këtu? Pse s'pyrin ma, po qyshe, ku e din ti? Ku e din ti unë animoj jo? Po qyshto, po qyshto. Po ta Maroki këty një është me lakmumi, po jallohune dikunja që tonë, ta qesë në Facebook t'i shu, s'kjo. Une për shambë s'kon nevoj eq mi qitë. Une nashta dhe animoj, keti animoj, a mune si qesë. Nashta? S'kon qa. Jo, na është apo... Po ali dhe, po s'ka të s'ki nevoj më fri. Jo, s'po fri, nana, po tash, ma qelgujen tash. Jo, jo, po kështu po dvejt. Ma qelgujen tash. Unë po du veç, po du më tona, vde që shamon. E jo veqër nëse e kom pëllot, po shamon, morim iniciativa edhe lejtor, po shamon, në komptore qina. Morim iniciativa, më ledhëm pare, jo, po për i bonusem, për i sajnëm që i kine. Nga më dhe një këmi i shtrajnerit. Po, se jo. Se s'po du më që ti kështë me fukaroja asë kështë se... Ke. Përshat zëhutin kur ta qesë të rlejmë në kore të bëjtë. Qëtashtë, qëtashtë të më ke... Cëllë e lejtoni me, ma së më thuj ti, se... Ja, unë së jam. Kushë më një mirë? A, që a i farë që më shudarë me kontë majtë? Unë për menoj që lejtori më një mirë është Ylberi. Në kom dole. Do me thonë qëtashtë që a e ka posë që të paracitit, Ylberi është... Mu që a më kalion për shtypë, se krejt jam. Qa ti pa, po së është i Ferizojt? Komunë Ferizojt. Ja, komunë Ferizojt. Komunë Ferizojt, ja. Komunë Ferizojt. Ajo është i që ati vendit është. Ajo është i Vojnovësit. Vojnovësit e me shtimi, ja me Ferizaj. Ta u bladi këna 05. Si garigirëci e ka mujtë shkonë. Amo. Ilbera Madoni. Cëllë e majfurti Murrej? Murrej? Po. Ardjani Smojli. Ardjani Smojli? Po. Kush është dajme? Është mbrojt si be. Lunë në Serie A. Për kanë? Lunë Empoli. A ke i ti deshë të klubët ku lujna? A, bra. Të shukve, gjithë sëse. Ardjani Smojli? Po jo, për të qyrtash, unë deklarujna me fillim që të qyri futbol. Jo ti bëhë pëdishe? Jo. Jo ti i divesh, kjo i divesh Dallavera që bëhë në nëna. Qa se i e ote. Qa bëhë në të? Neve në patën, neve në rëkën që të shkuve të fundë, kur bëshëm qështu ka pa kritika për federatën e Kosovës. Po ta është ti me në unë e hëshënë, sytë me pove janë. A për gjithë që sot po u që i sështë. Po, a për din, a i si cilë me të vetën. E, mërë e Milen, mërë e Milen. A dhe kur të këmë të jenë intervjistë? Se që ta është vëtë me do që atë? Në Mars. Në Mars? Qështë të dhe ty, si këma kena olë? Qështë të ma kena olë? Po jo, Allah, sa në ty më të shënë Mars në Rusi, qështë me orda? Ja, mirë e kishtë, e kom te pru, pa, kom faj. Tani une, ja, une, tani une, qaj e gjitha ku kona të thash. E pse dhe po thu për që do kësi më bëne. Ndroje, o vlo, ndroje, ndroje, a zdi. Shtash i e feju, o vlo, ti. E ke kryo obligime. 75. 75.
Bosh, ne. Moje. Komentator, këto. Një orem për vitin 2024, vinë shqipni në Kosovë. Ta shti, pa. Një orem, 2024. Shola vetë shnet. Po. Edhe milion pa këto përqamjet. Kosovë, Shqipni. Sko këto. A ma mi me bo ajgore që da dojtë shtu që po ngucëva me dollë me fullë serioze që ashtë të palidhi. Edhe me dhonë që si farë drama me bo atë të televizit. Jo, ma një shtola. Po, ne. Ngucëm në me zvetja. Ngucëm në zvetja, ma kur tërë serios, rrim serios. Po. Kur është ajgore, rrim, bojmë ajgore, kur është... A ma ty shumë probleme nejtë serios ve ti si ti po kish. Una? Shka ma ty i ti po kish. Po një jam pozitiv, jam kështë. Una edhe dhone kam një orem për vitin 2024. Po prej se unë se kryta, allo. Po, am faj. Tim... Hajde, shne, për dhe kësë... Kësë sigur me orë të unë në emision, shtu ku bërë. Su nalë ka të folje që. Folë, hanë. Një aurimin e dalave gjithë. Si që thash edhe me parë. Shnet. Shnet, mos me posë për qomje, edhe me doshtë be pak ma shumë. Me doshtë, mos më munu gjithë dhe dyti njeri me këshyrë me ja... ngullë. Do të me pak me menu, pak një ma fell. Një gjithë po s'kanë t'irë me një emision atë malë. Vazhda! Unë e kam një orem, është... Haki këri ka një. Unë e kam urim jenë për 2024, dhe është jo me shku sa manak atje në Evropë. Unë e po tam përgjësi i kështë. Ja, ja, jo, shtë përgjësi, pëse unë am ja bëjt gollë e kitë kësë. Jo, më, jo, më që mas fori për urim jenë, që të këka. Isholla më bëjt porë, halon është. Isholla më zëtë. E ndroj edhe kirën, apet? O, pa, që për ndroj bëllë edhe kështon. Ku livrit i krejt, kështë. Që është të thujnë, du të me... Edhe, jo, më verifiku, ty isholla të hitë sa ma mire, më largu pirusis. Më largu virusis, se së më nështi me flamur, ati më hapare ishe me shumë e lua tjetë. Unë... Qa vi kaj gliha. Po? Aj, si shumë kërka ishe. Kaj, pa më do këtë e këshin gjetë, nëjko në ejtë, sa cion trejna o nëjko. Dhe prone, pa në trejnja. Hit zdu me i janina. A zdu me stadionit, së në kësh bazit. Nëjse, gjithve shëndet, ori me farëndere shumë, kjo është emisioni me Milen Dokun. Sot e orë është që më darinë se po përnë që nënë kamera. Falemderit shumë që kejë Emilian dhe ke bo qefi në podcast zaj. Falemderit. A je vero së to? Sko ke s'ke në Europian më thirë me një dorsëm. Alloj vi se i du dorsëm. Falla ti vetë ke orë. Ka ka. Ja, ja po në shkoj dorsëm të mija që e i ka manena. Ku? Ti smartu është, ti ke argjuta është për fejes në Romë. Ti që ta voj ke gollë. Ty një tri vjetë shkojnë dhe sa të këfjellësh. Është që ke bleja udinë për pora, se? Jo, jo, që nga. Ja përshë është me të njëtë në blues të nejtë? Kjo së të kom puna fejës, kjo kom veç është, stili. Së ndesh të aqërën, Nike, se ma sportes. Ose këm di që të veshës Louis Vuitton, kejtë. Ja, sështë, sështë. Pazore, këm di. Qysh? Së tash ka është në Turki. Pesë më të arë. A është originale? Lema. Qëta është të lefë? Fori velja, po shërë, ta e përmë sto. A ta e përmë sto? Këku! Qu, qu! Hajë më darinë, më falënderi shumë. Falënderi shumë. Krejtë që ishë me neve. Në 2024 të në shihëm. Mi qokë gula. Isholla pi për ndrejqë pak ma malukës në 2024. Mu ka tho. Në shihëm. Shë e mërë.